Imre Marsi, ku është ndërruar dhe mirësi u gjej me Provitën e Sondme, të cilën gjithashtu edhe sonde po realizojmë drejt për drejt. Edhe në këtë emision të sondëm, ne fillimisht do flasim për takimin profesional të mjekëve shqiptar të 25 me radhë, i cili kësaj radhe u mbajt në kushte tjera, ashtu siç po funksionon gjithçka përmes Zoom ose përmes Skype, që do të thotë përmes rrjeteve sociale. Sonte në studio me ne dhe bashkë me ju primarius dr. Shenazi Jusufi, specialist pediatër neonatolog dhe një erit kryetar i kuvendit qendror të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut. Dr. Shenazi, faleminderit që ndatë kohë, edhe pse gjatë gjithë kohës në ordinancë bashkë me shoqën e juaj, bashkë me kolegët e juaj, aty jeni për të dhënë ndihmë apo jo gjithë atyre që janë të prekur qofshin me virusin aktual apo edhe me smundjet të tjera dhe normal prej ordinance, prej pune, do me thanu desht të vini këtu, të jeni bashkë me një për një orë të tërë dhe me shikuesit e Provitës. E dim gjithashtu se gjatë gjithë kohës prekur në bajmen, do me thanu ju ishit edhe një nga aktivistët më të mdhej, ose thënë më të sakt, më aktiv në organizimet e këtyre takimeve profesionale dhe në këtë vështrim, do me thënë, dë doja ca fjalë, ca shpjegime nga në juaj, do me thënë, kësaj radhe si kryetari kuvendit qëndror të shoqatës, rrëth këti takimi profesional, ku edhe ishit gjithashtu ligjerues në temën që kishte të bëj me virusin korona ose pandemin COVID-19. Faleminderit pikëspari për ftesën, përshëndetje për ju dhe për ekipin tuaj, për gjithë teleshikuesit. Ne, si shoqatë e mjekëve shqiptar, çdo herë kemi qenë me popullin dhe për popullin. Nëse me lejohet, në fillim kisha dashur të shpreh ngushëllime në emër të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë për gjithë ata të cilët i humbën më të dashurit në luftë kundër kësaj virusit COVID-19. Me dëshirë që ata të kenë durim, kurse ata që ndruan jetë të prehen në paqë, Zoti më shëroft. Pasi që këtë emision e shikojnë edhe shumë komunitetet tjera, nëse me lejohet do të kisha thënë të njëjtën fjalë, të njëjtët ngushëllime edhe në gjuhën maqedone dhe angleze. Po citovani, dozvolitemi vojime na zgjuhënia në lekari Alban Sivo Makedonia. Da vi izrazime iskreno sočustvo za site tije što gi zagubivte na milite v ova vojna protiv COVID-19. Slava im. Dear colleagues, God bless you and other people. Ju falenderit. Me këtë dëshërim të shprehim, se dhe njësi shqyqat, gjithëher kemi punuar dhe kemi bëjt gjitha aktivitetet për hirë të shëndetit dhe jetës e njerëzve. Në këtë rast, sa i përket pyetjes suaj, me këtë organizime 25 me radhë, që ishte një organizim jubilar, u dha theksi i veçantë kësaj pandemie, edhe pse pati edhe tema tjera, në lidhje me smundje tjera. Por, pasi që tani jemi në gjendje të jashtëzakonshme, dhe kemi një situatë të tillë, ku kemi shumë njerëz që vuajnë nga kjo smundje, po edhe kemi shumë të cilët ndruan jetën, ne dhamë theksin e veçantë për këtë sëmundje. Në këtë kontekst, edhe pse ishin të 25-at e më radhë, për shkak këtë pandemis nuk u organizua ashtu si e meriton një manifestim me një rëndësijet kaqë të madhe, në më thonë 25 vite më radhë organizohet, u detyruan për shkak pandemis të organizojmë me platformë interneti, apo si që i thonë me webinar. Por si të qoftë, shpresojmë dhe besojmë që ne me këtë takim profesional, dham shumë informata të më të reja, të shumë të rëndësishme për mjekët për të dhënë kontributin real në këtë situatë mjaft të vështirë. Pra, realisht, ne gjendemi në një gjendje lufte, pasi që në këtë masë të madhe të vuajqeve dhe të vdekjeve, ndodhë në një luftë, edhe pse agjenci i cili në ka sulmuar është i pa dukur me si, por mjekësia moderne mund të shohë me mikroskop elektronik. Dhe disa pun mjekësia apo shkenca botërore mjekësore i ka të njohura, por në fillim theksoj se kjo sëmundje ende është me shumë të pa njohura për
shkencën mjekësore, botërore, jo vetëm tekne. Një gjendje e tillë fatikisht në mblodhi të gjithëve, dhe shumica prej neve patëm tema në lidhje me këtë virus. Dhe unë personalisht patëm një temë reviale, duke përmbledhur të dhënat më të reja sa i përket kësaj sëmundje, të analizuar nga gjithë bota, me informatët të marrë nga gjithë bota, dhe theksi u vu në këtë rast, shkurtimisht, në prevencën e kësaj sëmundje. Pikërisht, edhe pas gjitha këtyre lodhjeve që i kemi këtyre ditëve, në këtë emision pranova thirrjen dhe erdha për të informuar popullatën me informata të drejta se çka duhet bëhet dhe çka nuk duhet bëhet. Po se kjo është me të vërtetë dilemë që nga fillimi, domethënë, e dim edhe siç thamë edhe para se me hyjë në studio se shumë persona domethënë derisa nuk prekën e ana shkalojnë ose thonë më saktë disi e neglizhojnë gjithë këtë gjendje, po kemi edhe persona të tillë saqë më veç aq kanë fobi nga virusi saqë ndoshta edhe nuk funksionojnë në mënyrë adekuate. Gjithashtu e kishim komentin e majtjes së maskave, edhe unë nuk e kam lehtë më besoni, po besoj se edhe ju që të mbani maskë dhe të flitni gjatë gjithë kohës, sidomos nëse më lejoni tani t'ju pyes, domethënë, edhe besoj se gjithë ata që kanë problem ndoshta në këto momente me alergji apo me sinuzit që nuk marrin shumë lehtë frymë me hunë, ka ndonjë variant ose ndonjë mënyrë të cilën doja kishit të sugjeruar përmes ekranit televiziv nëse është e mundur, se si të marrin frymë derisa mbajnë maskë dhe edhe flasin. Ka ndonjë metodë, ka ndonjë pacient i cili është ankuar se nuk mund të marrë maskë, se është alergjik ose gulfatet, nuk mund të merë frymë, e kështu me radhë. Eventualisht, ndoshta këtë temë ende nuk e ka, ose një këshill të këtij ende askush nuk ne ka dhënë prej mjekëve, doktor. Si mendoni? A ka ndonjë metodë e cila duhet na kishte lehtësuar të marrim frymë me hunë, me gojë apo si? Domethënë në treg ekzistojnë maska të ndryshme. Disa maska janë më letë për të marrë frymë, disa janë pak më vështirë, sepse kanë shtresa më të mëdha. Kjo maskë, që është pak më e sofistikuar, ka disa shtresa dhe kjo nuk është e preferuar nga njerëzit që kanë sëmundje kronike mëshkërore. Por, është konstatuar se edhe maskat të tjera, të cilat janë edhe me një shtresë, mbëjnë një mbrojtje adekuate në pikpamje të infeksionit. Por nuk është puna vetëm të mbahet maska, puna është të mbahet edhe distanca. Nëse fatikisht distanca mbahet 1.5 metra, respektivisht 2 ne themi, atëherë është e sigurt se në atë rast infeksioni është me gjasa shumë të vogla. Gjatë këtij emisioni kemi përgatitur disa slajde të cilin do të shifet se çka është rëndësia e maskës. Normal se për momentin ka humb ai komoditeti i jetës që ka qenë më parë. Por më lejoni të them tash në fillim të emisionit se kjo me siguri do zgjasë disa muaj, sepse parashifet që të filloj veç vaksinimi në dhjetor. Vaksina është prodhuar dhe është në fazat përfundimtare kur do të filloj të shpërndahet. Prat, duhet të jemi të durueshëm në këto kushtet e jashtëzakonshme, të durojmë pak edhe këtë mënyrë të sjelljes dhe të jetës, pasi që kjo është për momentin një gjendje e jashtëzakonshme dhe nuk mund të kërkojmë një komoditet në krahasim me herët me kohën e kaluar. Por kjo do të kaloj nëse ne jemi të disiplinuar dhe nëse i përmbahemi gjitha rregullat të cilat parashifen në këtë aspekt. Nuk më përgjigjet direkt pyetjes, do me thënë, a ka ndonjë teknik për frimë marje apo marje dhe nxerje të frimës dhe risa jemi me maskë, që ta letësoj më lehtë të mbajtjen, apo thjesht ajo është vetëm thjesht që mu kujtua mua më mentalisht, si një këshil, se shofë se shumë kushë... Ajo është individuale, realisht duhet mirët frimë me hundë, jo me gojë, në gjatë studimeve, shumë profesorë në thëshin, me marë frimë me gojë, ose kur me hongër me hundë. Do me thonë duhet mirët fri me hund, jo me goj, por pasi që çdo njëri e ka ato tiparet e veta, preferenca është të zgjedhin maskën e cilë i përshtatet atyre. Do me thonë ka maskët të lojeve të ndryshme, le të provojmë disa loje. Edhe jam i sigur që do të gjenin maskën adekuate e cilët nuk do të sjellë problemit të tjerë. Regu, besoj se sa do ku do na e shqaruat këtë qështje, se është një pyetje, do me thonë, adresuar të këmjekët edhe kohë më parë, po pse jo të më stem edhe une, për shumë të kam të njëtin problem, edhe prandaj shpesher po
nuk di cilën mas të vëj, po ja që vjen mirë që e na e shqaruat këtë, ndoshta është një detalj për gjithë ata që kanë smundje kronike, ose që nuk mund aq lehtë të marrin fri me hunë, do me thënë leta zgjedhin maskën, a duhet pa tjetër të mbajnë, apo jo? Pa tjetër, do me thënë, është vërtetuar se maska mbron. Në fillim kishte dilema, dhe tash mund t'ju them se pasi që vazhdimisht marrin informatat nga gjithë bota, se jemi të lidhur në një sistem për informatat që vijnë nga gjithë bota, të dhënat më të reja që më erdhën dje fatikisht, ishin ato se në Shtetet e Bashkuar të Amerikës, në qytetet të cilët kanë respektuar mbajtjen e maskës, dhe kanë respektuar gjitha masat tjera preventive, numri po, i të sëmurve, dhe dekshmëria shumë ka rënë krasimi ato që nuk i kanë respektuar. Dhe tash këto janë fakte të cilat janë në teren. Dhe këto janë fakte të besueshme, pasi që këto janë bukvalisht fakte shkencore, jo në të aspektin e thashe thomeve apo spekulimeve. Në aspektin e spekulimeve, pasi që për këtë virus nuk ka ende informata dhe fakte shkencore të mjaftueshme. Kjo le hapësirë për shumë spekulime, për shumë teori konspirative. Dhe kjo është qëllimi që të spjegojmë se nuk është mbytje ndonjë konspiracion, nuk është mbytje ndonjë spekulim. Ky virus ekziston dhe mbas të dhënave shkencore të cilët i kemi për momentin, nuk ka fakte shkencore që ka ndërhyrje artificiale në ndrimin e gjenit të këtij virusi. Dhe më thonë, ky modifikim i gjenit të këti virusi është bërë në mënyrë natyrore. Këto janë të dhëna shkencore që janë duke u analizuar që 8 mujt e kaluar. Dhe mbasi që nuk ka të tila, duhet të besojmë dhe të kemi parasysh se kjo është një virus shumë i rrezikshëm. Në këtë aspekt, është konstatuar, këto janë dhënat më të reja që për i thëmë. Në fillim të pandemis dhe një periudhë, kanë ekzistuar disa nën tipe, nën lloje të këti virusit. Kurse tani, virusi ka ndru gjenin në ato zgjatime që i ka virusi, ndoshta shifen në ato slajdet që i ka virusi si zgjatime. Po, a mendoni se duhet ti fillojmë të lëshojmë, po ndesha ta shkurtimi jo, konkretisht për punimin tuaj, po. Në ato zgjatimet një protein po. Që quhet D614G ka ndru dhe tash ky është një tip i ri i cili e ka kapluar botën pothuajse 99%. Është konstatuar se ky virus ka një përhapshmëri shumë të madhe, dhe me thonë ka një kontagiozitet të madhe, dhe është shumë i rrezikshëm, dhe për atë tani kemi një gjendje të tillë në tan globin, dhe për atë ne në çdo moment, edhe ju si mediume, edhe ne si profesionist, po edhe të gjithë qertë faktorë që janë në shëndetësi, duhet vazhdimisht të bëjmë apel që të mbahen maskat, që të mbahet distanca, që të mbahet higjiena personale. Në këto raste, tek ne apo ndodh, edhe kjo është një fenomen që po ndodh aty këtu, edhe pse vetë kanë filluar njerëzit ta kuptojnë, po shoqërohen dhe po bëhen grupacione të mëdha. Nuk është qëllimi ne ta detyrojmë popullatën. Qëllimi jon është ne ta informojmë popullatën. Dhe ato ta bëjnë zgjedhjen, a dojnë të arruin shëndetin e vetë dhe të tjerëve, apo jo. Dhe më thonë, kemi një fakt se faktori më kryesor në sistemin shëndetësor, që e përbëjnë shumë faktor, është vetë populatë, vetë çdo individ. Dhe në këtë rast, për të mundur kjo, ja këtu për shembull, në këtë slajd të shë për e shofim, për e ndërpres pak këtë që dashtë të thëmë, shifet, sa është rëndësia e mbartjes e maskës, në basi që kjo pyqë u parashtru, Do me thonë, në anën e majt të slajdit, gjendet i sëmuri, ndërsa në anën e gjatë, gjendet i shëndoshi. Nëse, asë njëni nuk mbanë maskë, atëherë, 90% është risko, apo rreziku për të infektuar, i shëndoshi. Nëse, i shëndoshi mbanë maskë, atëherë rreziku është 30% të sëmurit i shëndoshi. Nëse, i sëmuri mbanë maskë, në atë rast, rreziku për të infektuar është 5%, nëse të dytë, edhe i sëmurë, edhe i shëndoshë mbajnë maskë, por nuk mbajnë distancë, rreziku është 1.5%, por kjo duhet të dinë të gjithë, nëse mbajnë maskë të dytë, dhe nëse mbajnë distancë 2 metra, rreziku për të infektuar është 0%. Dhe kjo është propozuar edhe nga ana jonë, edhe në ministri edhe gjithë, që të bëhet edhe si billboard, si në zgjedhje që po bëhen billboard, që ta shofi çdo njeri dhe të vendos ai dhe ai të zgjidh. A doni
të ruani shëndetin tuaj dhe të afërmeve tuaj dhe të gjithë fëmijëve, atëherë urdhnoni bëni zgjidhjen. Kjo është ajo që dojmë të theksojmë në këtë emision. Domethënë, maska është shumë e rëndësishme dhe në këtë periudhë, domethënë, tash pritet kjo periudhë do të jetë shumë e rrezikshme. Veçanërisht prej nëntorit deri në mars, prill atje. Pse është më e rrezikshme kjo periudhë? Tash studimet e reja janë to që përmendin për COVID-19. Por ende nuk kemi të dhëna shkencore se çka do të ndodhë kur do të vjen në shprehje virusi I gripit sezonal apo influenca, si e thonë ne. Dhe çka do të bëhet kur të kombinohet eventualisht, nuk kemi po ende raste të tilla po. Fakte shkencore, por teori shkencore apo supozime shkencore na çojnë tek ajo se virusi I gripit edhe COVID-19 apo SARS-CoV-2 do të veprojnë së bashku kundër shëndetit të njerëzit. Ajo, kjo është supozim, nuk kemi fakte shkencore, por kjo pritet. Mbasi kjo pritet, do të thonë nëse sulmohet organizmi I njerëzit prej një virusi, ai do të atakoj imunitetin e atij njeriu. Kur nëse sulmohet edhe prej tjetrit, atëherë ai organizëm shumë vështirë do ta ketë të përballojë atë sëmundje. Por atë tash ne si shoqat, e bënëm edhe këtë takim me pikpamje me pikqendrim në COVID-19, që të apelojmë që mos të anashkalohen masat mbrojtëse në këtë periudhë. Pra, me një fjalë, duhet të jemi të dërushëm edhe disa muaj. Me siguri kjo do të ndikoj edhe veç më në Maqedoninë kemi mbi 50.000 të infektuar nga COVID-19. Në librat e epidemiologjisë, do më thonë shkruan, nëse zbulohen 10 nga kjo sëmundje, çdo herë shëmzohet me 10. Tash, mbas kësaj teorie, mbas kësaj të dhënë shkencore epidemiologjike, ne mundemi ndoshta të kemi në Maqedoni ndoshta edhe 500.000 pozitiv, apo që e kanë kalu këtë sëmundje. Dhe për këtë, ne prisim së shpejti të bëjmë edhe imunitetin kolektiv. Por, kryesoria është që të ruhemi, derisa të na vijë vaksina. Nëse ne jemi të dyrueshëm dhe jemi të respektueshëm ndaj këtyre rregullave, me siguri se do të kalojmë shumë më pak, domethënë, pasojë si në shëndet ashtu edhe në mortalitet apo në vdekshmëri. Për fat të keq, po. Dhe ju si mediumi jeni të dhënë shumë mirë këtë informacë se mundja po shkon tek moshat më të reja. Kjo është një alarm edhe më i madh për këtë çfarë flasim tani. Se kohëve të fundit, dy muajt e fundit, domethënë më vetë që të rinjt janë edhe bartës, ndoshta edhe me raste të rënda, kur themi të rinjt, flasim për moshën. Kemi edhe mortalitet tash po në fundit edhe tek më të rinjt. Edhe atë pas mundje shoqëruese, çfarë po ndodh me të vërtet? Aty është problemi dhe kjo është ajo pse në këto emisionin, në këto aktivitetet tona, në këto takimet tona, në takime tjera profesionale, në kontakte me kolegë, në kontakte me popullatën. Çdo herë e propagandojmë se tani është momenti kur duhet të jemi shumë të ridisiplinuar. Unë e di se populli do ta zgjidhë atë vërtetën, por këto informata me siguri se nuk I ka. Në këtë mënyrë konkrete, jo në mënyrë Mendoj se janë informuar, doktor, besomni, e dini edhe vetë përves medjave të ndryshme, sidomos ato informative, do me thënë, elektronike, televizionet të ndryshme gjatë gjithë kohës, madje edhe të projnë ndoshta, kemi edhe ne reagime nga popullata, se gjatë gjithë kohës flasim për gjendje në vend, për numra, ja sot kemi, nëse nuk gaboj, fatkeqësisht 35 raste, do me thënë, që kanë humbur jetën, do me thënë, ndoshta edhe ne po e të projmë, nuk e dim edhe ne, po e dim se jo, kemi të bëjmë me një... Në këtë periudhë, në këtë aspekt nuk ka teprim. Se kjo është arma e vetme që mund ta mund. Prandaj po them, spaku nga mediumet keni informim. Nuk ka mundësi tjetër ta nuk ka. Çdo ditë fillojnë lajmet me po. Për këtë virus apo për virusin përgjithësi. Domethënë çdo terapi shkohet në mënyrë simptomatike dhe suportive apo përmbajtësore. Dhe në këtë virus kemi shumë probleme sepse ky bën një atak aq të madh në imunitetin e shumë njerëzve. Disa kalojnë edhe pas simptome, si është në punimin tem, po thuj se 80% kalojnë shumë letë, vetëm se një 12% kanë më rëndë dhe një 5% janë më kritik. Por, si do qoftë, të kato kritikt, dhe më thonë, këto 20% të shëpë dhe themi, bën një atak ashtë të madhë në imunitetin përgjësi të organizmin, dhe kjo, dhe më thonë, e shërgullon gjithë
atë proces imunitar të organizmit. Dhe në këtë rast, po thuj se në disa raste, ne si mjekimi të pafuqishëm. Po çka ju duhet të thoni jeni të pafuqishëm, a besoni doktor se shpesh herë edhe popullata ose qytetar mund t'i ndëgjoni kur thonë, po dhe mjek nuk po din çfarë të na thonë, më veç si të sidemi ose si të veprojmë. Nga njëra na thoni po çse i vëreni simptomet, paraqituni te mjeku, mjeku familjar tani për shembull e ka përsi për disa ditë të ndjek gjendjen derisa nuk vështirësohet, kur fillon problemet me frymarrje, atëherë drejtohen në qendrat për COVID-19 është një qik problem edhe për ne, po më duket se është edhe për mjekët. Kjo është e vërtet. Ju po thoni se... Do me thonë... Nuk e keni qartë ende që farë ndodhë... Do me thonë, janë të përruara protokollet, të cilët... Apo ka dhe njerë lëshime edhe nga ana mjekëve, doktor, jo vetëm nga ana qytetarëve se nuk i respektojnë regullat. Kemi lëshime edhe nga ana mjekëve, me respekt dhe i gjithë mjekëve. Duhet të kuptojnë njerëzia, gjithë njerëzit, se ky virus ka ende shumë të panjohur në aspektin e shkencës botërore, jo këtu në Maqedoni. Por, mbas të dhënave më të reja, ka protokolle të cilët i kemi prurë gjithë bashkërisht. Edhe ne si shoqat përmes përfaqësuesve tonë, që janë në gjitha institucionet, prej zëvendës ministrit të gjithë të tjerët, i kemi dhënë sugjerimet tonë dhe është një protokoll. Por, për momentin, numri është rritur aq shumë, saqë kapaciteti pothuajse është i kolabum apo i strëmbushur. Edhe tash bëhen ato përpjekjet jashtë normave, si me thonë, edhe bën edhe qendra, dhe më thonë, tash është edhe këtu është ai sugjerimi jonë. Dhe më thonë, nëse bën qendra COVID të reja, sugjerimi jonë është që të bëhen me kushte minimale, nëse në këtë rrasë mund të bëjmë kushte optimale, por shëtë do në thotë kushte minimale, të ketë, jo të ketë për shembol 20 krevat për të sëmurë dhe një toalet, për shembol, po du të ketë standard për edhe për këtë punë, për edhe për në aspektin e aparaturës edhe në aspektin e personalit. Po se, tash nuk po me jafton vetëm krevati, doktor. Dhe më thënë, gjithë këto, në aspektin profesional... Duhet edhe mjeku tjetë, aty duhet edhe motra medicinale, tjetë edhe anesteziologu. Nuk është mungesa vetëm se e mjekve, është mungesa e motrave, e personalit tjetër shëndetësor, të gjithë janë të rezikuar. Dhe tjetër, qka është theksi i kësaj këti takimi profesional. Ose si që kemi shprehit, themi shpesh ju edhe une në provita konkluzionet. Qfar keni konkluzuar dhe qfar do këshiloni dhe i keni këshiluar nga instantën më të gjata, të ministria dhe rite... Konkluzioni dytë, të ruhet personeli shëndetësor, dhe më thonë, jo vesh mjek, po gjithë, po si të ruhet, të ketë gjitha mjetet mbrojtëse që janë, maska, kombilizone, skafandera, vizira, gjitha të ketë në bollëk në çdo qendër COVID. Edhe në tjera situacion, po veçanërisht si qendrë COVID, se di çdo mask, ndoshta kjo mask pak më kvalitet mund zgjase më shumë 4-6 orë, po maska normal që janë kirurgjike ajo mund të mbrojë 2 orë. Do të thonë çdo 2 orë duhet të ndrohet. Nëse një mjek është kujdestar dhe punon 24 orë, duhet të ketë 12 maska që të mbaj veten ashtu si duhet. Nëse ai shkon në një dhomë ku ka pacientë të sëmurë, ai duhet ta ndrojë kombinizonin. Që pastaj të po që të mund të asit, të dezinfektoj duart. Do të thonë kjo është theksi tek në momentin. Dhe gjitha terapit më moderne që janë, veç janë në Maqedoni, por prapë këthejemi, nuk është problemi që ne nuk e dim. Nuk e dim gjithë bota se shka, cili është mekanizmi veprimit të këti virusi. Dhe ne në këtë ras shkojmë me terapi simptomatike dhe suportive, dhe më thonë përmbajsore, po i për në antibiotik, është pikpyqe pse po i për në antibiotik. Po ipen. Po, pse po ipen? E që mos jek, pastaj, po komplikohet situata, është... Kjo është esenca, se, kjo virus, dhe me thonë, si shtashe atë ka nësë shumë sistemi imunitar në organizëm, sa që supozohet se edhe bakterit normalit të cilit i kemi në organizëm, që janë me miliardën në organizëm, që në ndimojnë, që... Të luftojmë, dhe me thonë, po, me antitrupë. Dhe me thonë, edhe ato, si duke të bënë patogjene. Por, ne si shoqat, në të aspektin e konkluzioneve, insistojmë dhe që të bëhen analizat bazike, një pasqyrë gjakut, një CRP, një didimer, dhe pastaj të shqytat... Se ato nuk ka drejtë mjeku am t'i bëhen, doktor? Jo, ka drejta. Pasqyrë gjakut dhe CRP mund të bëhen mjeku am. Po, por didimera që, ajo është një shenjë që fillon diçka, do me thënë, të trashet gjaku, apo jo? Problemë është të mjeku am tjetër. Problemë është të mjeku am tjetër. Ku janë problemet? Do me thënë, ajë nuk gudzon të vijë të mjeku am. Për shka? Se të mjeku am vinë shumë që nuk janë pozitiv. Dhe tash, në këtë rast, mjeku am detyrën e krymë për mes telefonit. Dhe kjo është
Për shkak dinjës, s'ke rrugdale tjetër, se nuk mund t'i rizikosh edhe 2000 pacienta apo 3000 që i kenë në ordinancë, pse është njëri pozitiv. Por, ai përcillet dhe bën analizën në spital, do të thonë me protokol të caktuar, ka protokol edhe për atë, por jo në ordinancë ku ka dhe të shëndosh. Do të thonë, tash propozohet edhe të bëhen COVID ambulante, primare. Këtu desha ndërhyr, doktor. Në një rand, thoni, një pacient me që rezulton pozitiv, nuk guxon ta viziton mjekun për t'i prevenuar të tjerat. Familjari nuk guxon se është në izolim, apo jo, edhe personi i smur nuk guxon prej në klinik në laboratori të ndryshme, domethënë, të qarkullon vet. Prandaj thash eventualisht keni propozuar ndonjë zgjidhje për këtë çështje, ndonjë laborator dikund apo jo, është problem, doktor, se ju po thoni në spital, po, nëse mjeku, do me thonë, detekton një person pozitiv, nuk ka drejt të viziton, didemerat nuk i bëhen, tash po kapen vetëm për didemerat, gjitha jo, këto cerpi, analiza... Propozimi jonë është kështu, që të bëhet... Si shkon personi me rezultat pozitiv në laboratori? Për të sëmur, më leqë janë, që të bëhet ambulant COVID si do duke, primare, ku, ambulant si COVID do primare, bërë. Që të bëhet me kushtet dhe protokollit të caktuar, që personili që punon aty të ketë mundësi të mbaj gjitha masat, po dhe hapsira që është ajo të ketë mundësi që të mbaj distanca, që të mbaj higjiena, që të bëhet dezinfektimi i rregullt dhe gjitha ato tjera që janë me protokoll për këtë rast. Edhe kjo, do me thonë, gjërat bëhen bas momenti se gjindemi. Tash për shemot, si do e kishit tash, kjo është propozime dhe si do na kishit prevenuar neve që jemi ende ndoshta për momentin të paprekur me virusin. Bëhen krevetat të rinj, spitalet të reja. Kemi pak frikë se mos lishojmë dhe një hap në atë aspektin e protokolleve dhe nivelit të minimal, se optimal në këtë rast është problem të bësh, po në atë aspektin minimal mos të bëjmë lëshime. Edhe këtë e përcjellim vazhdimisht, jo personalisht, po si shoqatë, si antarë të shoqatës, edhe gjithë sugjerojnë, ndoshta kjo më mirë, kështu do të bëhet, edhe këto përcjellim pasaj në gjitha vendet ku duhet përcjellim, përmes normal njerëzve delegatëve tonë apo njerëzve antarëve. Po, po keni, e dim se ka mjek tanë edhe në Odën e Mjekëve, edhe në Ministrinë e Shëndetësisë, edhe në komisionet shëndetësisë kështu me radhë. Absolut, edhe te komisioni për sëmundje infektive kështu me radhë. Por si të qoftë, është një situatë e jashtëzakonshme. Unë thjesht tham luftë. Ta zëm ju vini nga Kumanova, rajoni Kumanovës. Ju keni pacientë edhe nga fshatrat për rreth, apo jo, do të thotë vetëm pacientët e qytetit se i kontrolloni. Nëse doni të prevenoni qytetarët tjerë që janë me sëmundje kronike, po pa janë ashkaluar, do me thënë, pacientin me COVID-19, të cilin ju duhet të ndiqni derisa nuk i përkecohet gjendja, dhe pastaj e dini si shkon ndihmë ma shpejt, protokollet e ndryshme. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim, sa po mundeni të delni në ndihmë një, dhe dyta, si do i kishit parë një zgjidhje, për shembull, nga gjitha këto që i theksuat ju pakës më parë? Deni sa surrit, numri kaq, kjo ishte më lehtë. Tash është problem. Tash është problem. Prandaj po them, ju po paralajmëroni edhe një kohë shumë më serioze, me probleme shumë më serioze, kombinimi i gripit me virusin korona. Absolut. Do më thonë, tash është problemi te krevatet që gjinden në dispozicion. Për momentin ka veshë edhe disa të lira, ja tash nëse ti e konstaton se ki duhet të shtrihet në spital, është problem të gjesh në vend të spitalit. Por, do më thonë, punohet me një ritëm të përshpejtuar, që të bëhet sa më shumë krevate. Por këtu ekziston edhe ai rreziku, si thash, a do të mundemi të përmbajmë gjithnjë protokolleve në këtë aspekt. Sidoqoftë, gjendja është e paparashikueshme për çdo moment. Ne duhet veprojmë aty për aty dhe të zgjidhim problemin aty për aty. Përgjithsi pacientët janë në mbikëqyrje, por sa mundemi të bëjmë në këtë moment të krizës, më varët pikërish nga popullata. Si nga popullata? Do me thonë, nëse i përmbajnë maseve që i përmendon, të jeni të bindur se numri do të bije dukshëm. Nëse bije numri dukshëm, atëhere, edhe ne do të kemi mundësi të përkushtohemi si cilit. Se tash, kur ke shumë, nuk mundesh të përkushtohesh si cilit. Po duhesh të zgjidhësh cili është më i rëndë ky, do ta zgjidhësh pastaj shkosh te ky, te ky, te ky. Do të thonë nuk ke hapësirë ta bësh punën ashtu siç duhet. Për shkak të zgjidhjes. Dikur ankoheshin 15 minuta janë pak për një pacient. Tani edhe ato 15 minuta nuk pikeni e për të ndarë tek pacientët nëse nuk ka boja, po jo. Po nga ana tjetër. Është problem. Nga ana tjetër. Tash
edhe këto duhet ta kemi parasysh. Domethënë një numër kaq i madh realisht na ka lodhur të gjithë neve. Që mirimi në frontin e parë, që mirimi konkret me pacientët që janë të sëmurë dhe të infektuar nga kjo. Non stop je në stres, non stop je në duke punuar me gjithçka. Absolutisht mund të themi 24 orë, keni thirrje edhe si mjek kam, si mjek familjar me që ju jeni, domethënë specialist neonatolog ju keni edhe me fëmijë, me foshnjë. Absolut. Edhe domethënë këtë tash këtë kjo situatë. Bosh, kjo shumë mirë për mjenë si përshpikoni se sa është e komplikuar për momentin. Si do zgjidhet? A mundemi ne si mjek të zgjidhemi? Jo, këtë mund të zgjidhemi si popullat. Çdo personi nësi përmbati në regula, numrit do të bije, kapacitetet do të lirohen, njerëzit do të relaksohen në aspektin e kapacitetit të punës, edhe garant atërë do të ketë edhe kvalitet në shërimin dhe mjekimin e këtyre pacientëve, po edhe të tjerëve. Tash është edhe një problem si shoqat që në mungon. Neve si shoqat, jo si person, jo vesh për këtë gjindje. Po çka po bëhet me pacientët që janë të sëmurë nga lëshmi të tjera? Po, ku i lam ato? Deshëm apo jo, po mundoheni, doktor, s'ka diskutim, po i lam hanash. Jo që i haruan, po faktikisht edhe ata e kanë... Po edhe kjo do zgjidhet nëse na bëjnë në shkollë në përspitale. Nëse i respektojmë masat. Personat me smundje të veshkeve ka nevojë apo jo për kontrolla më të shpeshta, pastaj për kemi persona në dializë, kemi persona me sulme në tru, kemi persona edhe me probleme të syve, të hundës, të fytit. Për momentin, sistemi shëndetësor, po flas në aspektin prej mjekësisë primare, sekundare, terciare është i mbi ngarkuar, dhe çdo gjë bëhet me forcat e fundit, me ato mundimet e fundit. Për atë, si që thash në fillim, ne jemi për popullatën, me popullatën. Tash i lutën popullatës, që ti përmbahet kërë regola rrepsisht. Mos të mblidhen, ne të mbaj masës bot betis që e mbaj në disa muaj. Ne të mbaj gjenë e presen, ne të mbaj distancë. Ne të hiken aktivitetet sociale dhe shoqërimit. Sepse kjo do të bje një kolaps total, sepse edhe ne kemi një kapacitet caktum. Po, më veç, nuk jeni mjeku i parë që e pranon që edhe ju jeni më veç të lodhur, ju do jeni dhe i momentin e fundit, zot ju dhe shëndet, gjithve, po edhe ju jeni më veç të stërlodhur. Por, këtë duhet të theksojnë këtë emision, për të fituar këtë lutë, ndaj COVID-19, mund të bëj popullata, çdo person, ka përgjësin këtë aspekt. Nëse, çdo njeri i përmbahat një regullojë, do të kalum shumë me më pak pasoja, shumë me më pak vdekje. Me këtë do të mbrojmë jo vetëm shëndetin personal, po të vafrëm edhe të gjithë tjerëve. Dhe kjo është zgjidhja për momentin. Do me thonë, ju lutëm, përmbajuni çdo rregull që po proklamohet me të madhe në çdo medium, ndash privat, ndash shtetëror, ndash radio, ndash televizion, gjitha. Edhe është momenti kur gjithë ne, pa marë parasysh a imi mediume, a mjeka, ekonomia, arsima, duhet të bashkojmë dhe të vedjesojmë, se kemi punë me një armik të padukshëm, me sy, me një armik të panjohur, jo për neve në Maqedoni, për gjithë botën. Për parë botën, definitivisht. Dhe tash duhet të bashkojmë dhe gjitha forcët të orientojmë në këtë aspekt, të të i kalojmë këtë fazë kritike. Do shta do të ketë edhe ma të qenë do një rast, por nuk të ketë gjendje kritike së kur sot që është. Dhe si shpritet, mujtë dhjetor janor shkurt, veçanërisht këto 3 muaj. Doktor, edhe si e shqaroni ju edhe një rast tjetër, pa tjetër e kam që pyesh, se do me thonë gjatë gjithë kohës, do me thonë ju vetëm ju, po gjithë disi, mos tem fajnë, se zakonisht është shprejhje, ndoshta ju e mirë, dhe fajnë zakonisht është jetim, po disi gjatë gjithë kohës na u apeloni populatës, që okej, po besëm një kemi dhe kategoritë të qytetarëve, të cilet edhe pse mbajnë mask, edhe pse mbajnë distancë, edhe pse mbajnë higjienë personale, ata disi po preken nga virusi. Si e shqaroni ju këtë, dhe pastaj normal që pastaj vjen tek ai nervozizmi aty në personave, thot atërsi, thot, unë jam ruajt, dikush tjetër nuk është ruajt, dhe në këtë kontekst, ku po bëhen këto ato, nga qka po infektojemi nëse i respektojmë gjitha masat? Kjo është pyetje shumë me vend. Kjo është pyetje shumë me vend. Nuk di, është pyetje me vend. Dhe kjo është në slajdin që e pa. Po besëm një është problem. Nëse mund edhe pse e mbanë maskën ti, nëse ka mundësi qatë slajdin me stok. Besoj që regjia dhe një sabrije i lutën. Do me thonë, prapë ti kitë mundësi 30% të infektohesh. Do me thonë, nëse unë e mbanë maskë, të mbroj ty, ose e kundër ta. Do me thonë, ose krej du të mbanë maskë, dhe ta mujmë, ose nuk zdoherë do të nga përcilët. Zdoherë do të nga përcilët. Kjo është esenca, pse du të gjithë. Së shme nënësi, letë qenë të 100 vetë.
ne të mbajnë masë, një litë janë i smutë. 30% që atyre një qenë vevëve ka shansa edhe pse e mojnë masë. Do më thonë, këtu, e përkuptoni, tash vjen pyqe, gjdo person, gjdo individ, sa i përmbahet të në regullove, dhe sa do të kemi sukses në luft kundër këti agjensit të dëmshëm. Do më thonë, kjo është esenca që nuk kuptohet. Po unë për mbaj maskën, jo, du të dhaj shas me mbaj maskën të mbaj maskën. Për ndryshe, një, po them, të jemi në këtë hapsirë, apo 30% është nëse ka, ti e mbaj maskën, nëse ajse e mbaj maskën, ti 30% mund të infektohesh. Edhe pse e mbaj maskën? Do më thonë, aty është problemi. Pastaj, të maskën, këthejmë edhe fakt të maskën. Maskën ka afat të përdorimi. Barët prej lojë, do më thonë, nuk mundesh të përdorësh një maskë 2 ditë, 3 ditë, 5 ditë. Ose, do të lash, do të hekuros, do të dezinfektojsh, ose hudhe, ose mirë bën shalë, bën shamin, por jo me mbajt paja e pastru, paja e ashtu. Edhe kjo është, ku thatë pse po bënë edhe ato. Do më thonë, është mënyre e vendosjes edhe e hekjes. Edhe kjo është shumë në nësisë si ashtu. Durët, të shë, këtu e jemi. Nëse për shembull, nuk përhapet vesh me sërpikla. Të shë ketë në regullimi. Edhe unë të shë kumë prej këtë masë. Edhe të shë heki maskën mas emisionit, edhe e preki hundën syt apo gojen, edhe prap do të infektohem, pse mbaj maskë. Domethënë janë disa procedura që të kemi mundësi ta mbajmë këtë. Se po thon mjekët mjafton një moment. Ja, po shehat. Nëse i shëndoshi, mban maskë, i sëmuri ja 30% prap ka rrezik për më infektuar. Ja, kjo slajdi është ndoshta më kështu figurativi që mund të kuptojë. Për cilin jeni që të bëhet slogan apo jo, ashtu thotë po. Aty është qëllimi, që ta kuptojnë se nëse mbajnë të dy të maska dhe kanë distancë, 0% është rreziku dhe kjo është esenca e gjithë kësaj që po bisedojmë. Nuk po them që s'ka elemente tjera, si që thash, edhe higjiena personale. Dhe më thonë, dhe jo është me rëndësi. Mënyra mësë më bashku, mësë me netë, se nëse bënë shumë vetë dhe janë në një hapsirë të mbyllët. Aty nuk është koncentrimi i virusit, që është konstatuar, dhe më thonë, virusi varet se shkakton në një organizëm edhe nga sasia që ai e merë ai personat. Sa virus merë? A 100.000, a 1 milion, a 2 milion? Sa sasit virusit të organizëm dhe jo e gjithë nga ato shpjegimet që kanë menduar fute të bëllur, ose në disa të sëmurë. Dhe ato kanë hudhë me miliona virus. Dhe ti do t'i mesh, me shumisi do t'kesh pasoja shumë më të randa. Kjo ndodhë në përgjësi. Nga kjo që po flasim, ka për jashtime. Po këto janë rregullat të vërtetuara që biflasin. Dhe më thonë, për atë esenca është, gjdo individ, jo një i dy, gjdo një individ, nëse i përmbahemi që të nukume, numri do të në bje shumë shpejt. Edhe ne, si sistem shëndetësor, në përgjësi do të relaksohemi, në të aspektin relaksohemi, jo, po do të kemi hapsirë të marmi frymë, se ta së kemi kohë me marë frymë. Edhe presë me maska dhe do të jetë kjo një kolaps total, e u kuptoni. Do më thonë, kjo është qëllimi, që të binden të gjithë. Do më thonë, nuk më varet pi ty, pi mu, më varet pi si cilit. Kush do le të jetë? Nëse nuk e banë maskën, edhe pi ati do të ketë probleme për të gjithë jetë. Aty është qasim. Të kthehemi pak, si është gjendja në Kumanov, doktor, se me gjithat vini nga i rajon, edhe Provita e kishte plan, do me thonë, viziton rajonet e ndryshme, ma gjedhen vendet rurale, po ja që e dini si kur të gjithë jo dhe të kënej punohë, do me thonë, me orar të reduktuar, me rotacion e kështu me radhë, kështu që edhe ne edhi si një mënyrë parandaluise nuk uthtojmë shumë në teren, nga se në një vetur, do me thonë, duhet, apo jo, 2-3 personat jemi, mund të jetë ndo njëri asimptomatik, dhe kështu që kemi si jetë për fundim, edhe ne që sa më pak persona dalin në teren. Si shta shë jetë zakonshme, është një luftën, tojza, ashtu me thonë. Pasi që kapacitetin Kumanov janë të kaluar. Janë të kaluar. Dhe me thonë, reparti infektiv plot. Është bë neurologia dhe psijatria plot. Tash është marë urologja, edhe ajo që ta shofmi, tash më bëma kja dhe jo mbushet. Tash është problemi edhe të personeli. Për shumë tash angazhon mjek të rinjë, të cilët nuk kanë shumë përvojë edhe është problem të apërcjellë gjithë situatën. Por nuk është vëshajo, në aspektin e kapaciteteve, në aspektin e populatës. Në më thonë, ka raste kur nuk dojnë të testohen. Ende egziston një gjë e tjetër? Në më thonë, një është. Ka raste që dojnë të testohen, por nuk ka termine të testohen. Dhe jo është. Ka raste kur mjekon në shtëpi pa mikqyrje adekuate. Ka raste kur jipet terapi e pa kontroluar.
Dhe me thonë, krita këto ndikojnë. Pastaj, ku është esenca e mbrojtjes nga kjo? Si popullat, realisht ne nuk kemi një mënyrë të ushqimit të kvalitative, po flasë, jo kuantitative. Do thonë kemi munges të vitaminave, të mineraleve, vitamin D. Ushqim shpejt, zakonisht, e cila është dëshmu se ky virus, do më thonë gjitet për mukozat, edhe ne pasi që tash nuk konsumojmë mish peshku, vaj, peshku, e kështë më radhë, shumë pak eksponohemi në diell si popullatën përgjithësi, edhe tash kjo e bën edhe popullatën ikumanos, shumë më vulnerabile, se sa herave tjera, kur kanë punuar në diell, kur kanë dalë në fushë, e kështë më radhë. Po edhe mënyra e ushqimit, do me thonë, imunitetin përgjësi është, tash ne si shëqatë, edhe si mjek, edhe si dege shëqatës mjekve shqiptarë në Kumanov, do me thonë, bojmë apel që vitamini D të përdoret në sasi më të mëdha, edhe më të këtë gjithë, pa më parasysh, a jemi me pastaj nëse ka nevojë bëjmë edhe analiza për vitamin D. Edhe personi shëndosh e keni fjalën. Si? Edhe personi shëndosh të konsumon vitamin D. Absolut. Derisa ta kalojmë këtë. Absolut. Vitamina D, domethënë, është vërtetuar se ka veprimin në shumë procese metabolike, po edhe në imunitetin e njeriut. Edhe tash ta përmendim një rast në vitet 2000, domethënë pas luftërave në Bosnë dhe në Kosovë, shumë njerëz nga këtu kanë emigruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe ato kanë pasur të disa raste që kanë mungesë të vitaminës D. Edhe ato kanë marrë pasaj një 12.000 persona nga këtu dhe kanë analizuar vitamina D. Edhe është konstatuar një përqindje shumë e madhe, tash nuk më kujtohet sa, ka 82% që kanë mungesë të vitaminës D. Dhe kjo është një fakt shkencor që dëshmon se ne këtu kemi mungesë më të përgjithësi të vitaminës D. Edhe tash, ne si shoqat aplikojmë që të gjithë të marrë vitamin D, për shkak edhe virusit edhe për shkak të kësaj gjendje jashtëzakonshme. Nga ana tjetër, edhe fakt shkencor është, se është konstatuar se edhe, pse është vitamini ndyror, vitamina D, do më thonë, nuk ka efekt hipervitaminoz edhe pse është vitamini ndyror, edhe në dozat të mëdha. Pra, tash e japin dozën e parë pa menduar, do më thonë, e parë, një punim shkencor që tash në përgjithësi 80% të popullatës ka mungesë të vitaminës D, e dyta, vitamini D nuk po shkakton hipervitaminoz, edhe pse është vitamin ndyror dhe përkat e aplikojmë me të madhe. Por nuk është vetëm kjo, aplikojmë edhe zinkun. Këto janë mase suportive, mase domethënë që e para përgatisim gjithë popullatën edhe për këto mujtë e ardhshme. Veçanërisht tek fëmijët unë kam një protokol shumë të rregullt. Po, desha ndalemi tek fëmijët se di si qëndrojmë me kohën. Të rëmbullaksojmë për shkurt këtë pjesën e shoqatës, pjesën e temës së juaj dhe do të kthehem edhe një herë tek persona që thash se nuk duan të testohen. Cili është apeli juaj apo mesazhi juaj? Nga ana tjetër habit fakti se ka shumë pacientë të cilët thonë se nuk ka termine, vonohen, pastaj edhe shkojnë privat testohen, kështu që para mendoni një familje katërantarshe ose pesë privat të testohen. Kjo është gjë e çuditshme, nuk mund me kuptu, por si duket në fillim ajo ekziston një farë propagandë se si shkojmë në spital do të po na mysin, e kupton, ajo ishte nonsens. Pastaj me shku atje po infektohemo, ku e di unë. Kështu është e paqartë ende, unë do të tërhiqem nga ky koment, se edhe unë kam dëgjuar shumë çka. Por tash me këtë rritje të madhe të numrit, që çdo ditë po kemi mbi 1000, ku e di unë, edhe plus të testuemi mbi 30-40% në kështu me radhë, do më thonë tash është problemi edhe me testu. Donë të testojsh, edhe ajtë donë të testohet, po s'ki ku të bëjsh. Edhe e ty është problemi. Por, këtu është për atë në punimin tem, e kam theksu krasimin mes simptomeve të Covidit dhe të gripit sezonal. Unë e këtu të ishtoj edhe ftohjen, doktor. Se edhe ftohjet i kanë shumë viroza, pasë edhe allergjitë ndryshme i kanë ato simptomet me kolitje. Por, këtu jam munduar me këtë punim, që do të dalë tash edhe në formë të shtypur, se pasi që ishte webinar e ndës kanë asë të karri tash përndojnë. Do të ketë në librin abstrakteve, apo jo, do e keni atë të vim. Do të tim. Këtu janë aty arsia, do më thonë dhe pa e botesin ti me detektu, po, kjo është COVID. Si e detektoni, doktor? Për shembull, fillon me simptome ngjashme me virusin e gripit. Çka ndodh? Të
Covidi, po flasë në shumisën e rase, jo që s'ka përjashtime. Të Covidi shkon për një herë gjendja klinike duke keqësuar shumë më shpejt se sot tek virusi i gripit sezonal. Nga ana tjetër, për shembull, disa fakte, tek virusi i Covidit, fillon pothuajse brenda 24 apo 48 orë të rritet CRP-ja, të pozitivizohet, ose veç të rritet. Do më thonë, ti nëse i ki qëto dy elemente, po kitsohet, po flasë si mjekon, ki një leukocitos, po që po shkon edhe me granulocitos, do më thonë, lifocitos me granulocitos, atëherë veç mundësht të dyshojsh se kjo është COVID. Edhe fatikisht, edhe pa e bët testin, ne i preferon që të izolohen. Izolohen po, a e filloni trajtimin atëra, po pritni, këtu është një pak një problem që ndoshta disa përbojnë dhe sa leshime. E kjo është shumë e mirë, e ndëgjoni tash. Te Covidi, është, dhe me thonë, situatë e tilë, për çdo pacient, duhet bëhet strategji e veçantë për mjekim. Dhe me thonë, nuk ka regull, protokoll, se këto dush këtu, edhe këto që ashtu, jo. Çdo organizëm, e që kjo është ajo esenca, pse mjeku duhet pa tjetër, pse duhet pa tjetër. Se njëtë së mundje, të dy që në Covid, por ky ka nevoj për këtë, kurse ky qëtëri s'ka nevoj për këtë, por këtë. Do me thonë, bëhet strategji e mjekimit apo e trajtimit personal, për si cilën pacient. Edhe këtu ne duhet koncentrum. Tash momentalisht nuk e keni këtë, apo jo? Apo absolut, edhe këtë tash bëhot këtë punë. Edhe tash bëhot. E bëhot, ok. Apo këtën edhe tash bëhot. E tash, me antibiotikë, në insistojmë që të bëhet bërëm një CRP, bërëm një pasyri gjaku, të shofëmi, a kemi rrike të granulocitëve, a vesh limfocitos, të shofëmi, CRP a është 0.5, a është 5.5, për shemë dhe një 6 është normal, për shemë, tash po foli pak në mënyrë profesionale, po për regula, jo nuk është shumë edhe ashtu, si që është, edhe një pak laikët e dim, sa dhe sa dhe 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 om edhe mjeku të miret me çdo pacient personalisht. Edhe kjo, në këtë situatë, ka është me numër të madhë, edhe më shumë e lodhë personilin. A kuptoni? Jo tash, fatikisht, mund të vijë dherë kolapsi. Pra posh apeli, për mbaju një masët të gjithë, jo një, po një jo, gjithë, se për ndryshet do të kolabojmë. Do të kemi pasojat të papare shikushme. Nëse e bëjmë këtë, unë jam i bindur që të ta mundim pa pasojë të rënda. Në gjitha aspektet, a më gjithë së bashkë. Duhet bashkohemi në këtë luftë gjithë së bashkë. Pa marë parasysh është mjeka, profesora, bujka, pa marë parasysh kush është. Kjo është esenca e kësaj lufte në këtë rast, me këtë virus, mjaft kështu të pa parashikueshëm dhe shumë të rrezikshëm. Dhe shumë përhapës. Ju lutem, a keni pas rast? Keni mendu se pacienti është me simptome të lehta, edhe do e kaloj shumë lehtë, dhe aty për aty përketësohet gjendja. E, këtu është aja esenca. Edhe atëherë si mjek familjar, dhe me thani, këshit komentuar këtë. E, në dy gjatë, këtu është esenca. E, për kuptani, gjdo gjë është e pa parashikueshme se si do të veproj kjo. Ka pas rast, sot është bë rentgeni, s'ka pas asë gjë. Nesit është bë gjysa më shkrive të kapënë, mas nisi full më shkit të kapë. Dhe me thonë, nuk ka regull. Këtë qëtëri ka pas ma shumë simptome, nuk ka ndohë dhe ja. Apo kuptoni, qatë që është specifike dhe qatë kërkon energjin... Shumë kush e kalon pa simptoma, ose me simptoma atleta, po shumë kush edhe po përfundon në spital, pas taj me terapi, e dini ju ma mirë se unë qëfar terapie, pas taj me oksigen, me ndihmes, edhe deri sa nuk përfundon në intubin. Kjo është esenca, për këtë për theksoj jo, ndëgjo, kështë tash ajo është një element që duhet të analizohet. Unë ndonjëherë duhet të them edhe anën e shikuet dhe i lutem, po. Aty është problemi, për atë duhet mjeku. Se nuk kam linja telefonike jo për fajn tim, emisioni është i drejt për drejt, po. Jo, unë e prita që të më pysin, se realisht, unë e erda sonte me emër të shëqatës për populatën. Nuk kemi person që do i leshon linja telefonike dhe nuk kemi, po. Nuk në konkretit të zgjidhim, jo në aspektin filozofik. Qka për ju mëndonë? Që kjo? Jo, kjo, ja ku është, ja si është. Duhet të bëjmë këtë, nëse dojmë të shtonë, nëse dojmë pësojmë, s'ka problem. Atër, gjithë dhëtë pësojmë, jo vështë njoni, gjithë dhëtë pësojmë. Edhe pra të mendova që dhëtë jetër direkt, edhe... Jo, është dhe emisioni drejtë për drejtë, po fatë këtë që është një telefonike nuk e kamë. Edhe ju shumë mirë, e kini marë rolin e popullet. Edhe gjitha pyqe që jashtu. Dhe më thonë, tek vijimi, apo tek rjedhoja e kësaj së mundje, nuk ka regull. A është i ri, a është i plak.
Do më thonë, që... Grupi gjakut, flitet që grupi gjakut, më këta shkutem, a janë këto teori, apo janë të bazuara në studim shkencor? Këto janë më shumë supozimi se sa vërtetume. Nuk ka fakte shkencore, jo grupi, jo zero, jo shu, këto janë teori të pa vërtetuara në mënyrë shkencore. Por, duhet kuptohet se, për shembull, në këtë rast, nuk ka rrjedhoj të ditur, se si do të shkojë, e ka virusin, kalon super. Ose, për me kuptu këtë që përpytni, një familje, një është e sëmur, 5 nuk janë. Ose 5 janë të sëmur, një është e sëmur. As pozitiv, as simptome s'ka, as kur që s'ka. Do më thonë, ose, a që pa pare shikushëm, si në du të përqelën shdo njeri, si mjek po flasë. Po se, nëse, po, zakonishë, po, kjo kërkon shumë energji, edhe kur të rritet numërisë, kur që është rrit, në tash veshë më kemi fillu të punoj me ato fuqit e fundit. Por atë prapë, po them, urdhëroni të gjithë, zgjedhni, a dojni të shpëtojmë të gjithë, me pasojmë më të vogla, apo jo? A më të gjithë, jo një, dy, tre, gjithë. O, popullat, kjo është punë që ju duhet të zgjedhni. Ne do të ndimojmë, do të bëjmë, do të i bëjmë gjithë asha është mundur. Por, ju mund të afitoni këtë luftë. Nëse të gjithë, bukfalisht të gjithë, du i përmbani regula në mënyrë të precize, të rrept. Do me thonë, pa hajgare, pa më dyshje, pa teori konspirative. Nuk ka teori konspirative, kjo është fakt. Për ju thëmë, ta shtudime më të reja. Po edhe si kur të kendo një teori, doktor, kryesore virusin jeton me neve, bashkjetoj me të sëshmërënsi se si e i dhe derit e para qiteti, me ndoj se është më rëndësi tash për tash ta, te i kalojnë këtë situatë, dhe pas taj ndoshta kompetentët do meren me ato se qëpar dodi, si ndoni, po. Momentalisht duhet të mbrojmi. Tash për momentin. Doktor, ju lutem, uroj që shdo mjek, do me thonë tjeti shëndosh, zakonisht të mund, zotin arrujt për mos në lasht pa mjek, do me thonë, kemi edhe mjek të prekur, do me thonë, ajtë më fidim nuk kishit maska, nuk e dinit si funksionon kjo i kështu me radhë, që ka po ndodhë tash? Kemi shumë mjek në izolim, shumë mjek të prekur, me antitrusta. Motrat në sinjale, personisht shëndësor, janë në kontakt të përherëshëm, edhe mund të paramendoni, të nuk duhet, gjithdoherë, të gabojsh, një herë të harrojsh, të kapësh maskën, edhe të ndojsh, u kry mabit, a kur ti shilodhër edhe e bën atë gabim. Në më thonë, normal që personisht shëndetësor, është me rëzikumi për këtë, edhe është në kontakt direkt, aty për aty, edhe kontakt të vërtetum, jo në aspektin filozofik. Edhe për aty një si shëqat, edhe në këtë që pozion, apelojmë që institucionet gjegjëse të sielin mjetë e mbrojtëse në bëllëk, në të kenë sa të mujtët në të binë. Në të kenë bëllëk, që aji vëndë dy orë të heke të shese masë, më së jam mendoje, e s'kom që të rëmës të maj edhe një orë. Kam baj edhe një orë, po, së dy orë. Aji, brinda dy orë, kur të lodhët, nuk e di se shaka po me atë nasë. A kuptoni, se ti kur të koncentrohesh, puna jonë nuk është fizike. Në të amë nuk u dhanë maska, nuk u dhanë jetë, apo ju dhanë, nuk di si që ndronë kjo. Unë e kisha mjek të tjerë, nuk jeni... Po të është ka fillu të përmisohet se e u pa që zbën ndryshe. Po në du më thonë nuk është nivellin e dur prapë edhe për atë njësi në shëqat apelojmë që kjo të bëhet urgentisht në gjdo qender, në gjdo vend, vishënish në qender të COVID. Po, është e vërtej, doktor, se për gjdo problem fidimisht trokasim tek mjeku am, definitivisht, dhe nuk e dini a kemi COVID, a nuk kemi COVID. Këtë rast, me lejoni për mjek të onë të flasë. Po, po, jo, për nani, jo në minutat e fundit më i rënduari në këtë aspekt të pandemisë COVID-19. Dhe më thonë, ka qatë shumë obligime, sa që edhe ato, nëse vazhdojnë kështu, do të krahon shumë shpejt. Dhe më thonë, duhet bëhë strategji, nësi shëqat mund të japin si apel organeve politikë i bërësit. Kur po thoni, s'ka strategji, doktor? Ka, apo s'ka strategji për mjekët familjar? Ka strategji, por disi, nuk jeni të knaqër, që gjithë kohës përkërkoni me ndryshu algoritmi, kushtë. Qëfar për kërkoni, po? Në të aspektin, tash ka ndru situata, apo? Tani qëfar për kërkoni? Tash, kështë është pëndodhë. Ka pacientë ma shumë që mirët mjeko amë, edhe je plus obligime tjera. Po sa do të mundet, du shë të planifikoj se sa do të mundet që ndrojë. Edhe për atë du të të bëhet analizë, edhe të ndrojët kje strategi se shka du të bëhet. Se në fillim ishte shumë strategi e qartë. Kjo bëhet nga mjeko amë. Kër vjene puna, bëhet kjo së mundje nuk mjekohet në shpi, po flasë për rastet e rënda dhe më të rënda. Se duhen gjitha aparaturat, gjitha analizat. Po dhe si të masim oksigenin e ve 2-3 herë në shtëpi?
Edhe sikur ta blejmë aparatin. Për shembull edhe qera analizash ka dhunë, edhe ti me diabet, ti smundje kronike, kështu më rad. Domethënë ata që duhet. Domethënë kjo smundje nuk është mjekohet në shtëpi. E tash, për shembull, mjekton, mbas informatorëve që e kemi, janë më të rëndum edhe më shumë qera gjëra administrative dhe gjëra tjera që mund të përmendosh, tash ai ka 2000 mjek edhe duhet ta thirrë ndihmën e parë, e shkon merret sa ato, a këtu janë edhe 10 qirë. Që presin ndoshta apo. Nuk më duket të logjikshme. Nëse është pastaj edhe shtëpi duhet ta pyes pacientin dy herë në ditë. A ka administrator? Ne të angazhohemi për çfarë? Ne të bëhet call center me administratorë që janë më të lirë se tash për shkak të asaj. Ne të bëhet një call center dhe të bëhet punë. A jo më kam, se më kam është të ngarkuar. Edhe për këtë duhet të ketë. Edhe është për momentin një ankesë, po për momentin është më i papaguari në aspektin e pagesave në sektorin shëndetësor. Edhe të gjitha tjera që ekziston. Dhe më thonë, 63 dinar për pik. Për një pacient, dëmë po. Ajo është, ta shumë pa tjetër duhet të përmendë. Urnoni, janë minutat e fundit për ju. 63 dinar, po eni, a një në nënqetje, të berberi, ma në Kumanov, se janë Shkop, 100 dinar është. Dhe më thonë, mi e ko amë, merë për berberin 63 dinar, a berberi merë 100 dinar, një herë mu qetë. A me, qëto 63 dinar, 100 herë mu në me të ordinans. Kjo është katastrofale, por, nuk është momenti për këtë punë. Tash është momenti. Tash është momenti kur duhet të apelojmë të bashkohemi. Si të bëhemi këtë një pikë kësaj situate. Domethënë nuk është momenti për kritika, nuk është momenti për me kërku, nuk është momenti për zgjidhje. Është momenti për zgjidhje po flori. Tash është momenti që gjithë të bashkohemi dhe të japmi kritika pozitive, të japmi kontributin ton, ta të kalojmë këtë situatë se për kësaj varet popullata, shëndeti i saj dhe jeta e saj. Por, prapë e theksoj, kryesoria është çdo individ i përmbahet rregullave rrethësisht, që të tejkalojmë këtë situatë me më pak pasoja dhe më pak doktor, sa ju personalisht, jo vetëm me shoqatën e mjekëve shqiptar, por edhe me shoqatën e mjekëve tjerë familjar sidomos, jeni në kontakt, edhe vallë gjithë mjekët familjar i kërkojnë këto ju që po i kërkoni, se shpeshherë po i dëgjojmë edhe në media tjera, kur flasin, do me thonë, ose kërkojnë në kushte më të mira për punë. Jeni apo jo edhe jo në bashkëpunim me ta dhe a ndajnë gjithë mjekët këtë familjar, edhe pse ju ngela borç për pyetje që kanë bëjnë me specializimin e juaj, do me thonë, me neonatologjin, pediatër e kështu me radhë, se është një temë në vete, besoj se do na vini prapë prej Kumanove, dhe pse jeni ngarkuar. Nuk është momenti kur dush shqelot këtë temë. Më besoni se nuk është momenti se unë pëtëm, këtë përminda se më të vërtit po kam frikë se do të krahon mjekësia primare. Mjekësia primare ka bërë një pjesë shumë të madhe në këtë Covid. Për atë pe them këtë, se përndryshe nuk do të jepshë këtë kritikë. Se s'është momenti për kritika. Dhe s'është momenti që të bëjmë atmosferë ndarëse. Po duhet të bëjmë atmosferë bashkuese të gjithëve. Të gjithëve lumive. Kjo është qëllimi i këtij emisioni. Dhe të apelojmë edhe një herë, ti lutem popullatës. Çdo njeri të lutem mbaje maskën, mbaje distancën, mbaje higjienën personale. Mos u shoqëro këto 3-4-5 muaj sa do të zgjasë kjo pandemi. Që të dalim fitimtar me më pak pasoje, me më pak vdekje. Kjo është qëllimi i këtij emisioni pse ka marrë në emër të shoqatës mjekëve shqiptar të Maqedonisë. Doktor, faleminderit. Ishte kënaqësi që kemi sonte në studio. Besoj se gjitha këto mesazhe, po pse të mos them edhe lutje, në adresë të gjithë atyre që e shohin këtë emision, sidomos për mbajtjen e maskës, distancës dhe për të bashkuar gjithë për ta luftuar këtë virus, se siç tha ti, vetëm mjekët tani më veç nuk munden ta luftojnë këtë virus, nëse edhe popullata ose secili prej nesh nuk i bashkan gjitet. Unë ju falenderoj që ndatë kohë, erdhët sonte me që t'jeni bashkë me ne dhe me shikuesit tanë. Dhe besoj, edhe pse ndoshta ju vjen, dhe me thanë, rënd vini, jeni gjatë gjithë disë kohë, kur do kem nevoj për juve, do jeni në Provita. Faleminderit edhe njëherë për ftesën, me shpresë se kemi dhënë një mesazh të mirë që populli të zgjidhë se si do të shkojmë aty. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët provitën e sontme, ku i ftuar ishte doktor Shenasi Jusufi, specialist pediatër neonatolog, por gjithashtu edhe kryetari kuvendit qendror të shoqatës së mjekëve shqiptar të Maqedonisë së Veriut, i cili gjithashtu si mjekët tjerë pati edhe temë në vete për takimin profesional të 25 me radhë që mbajt kësaj radhe, por jo takim të drejtë për drejtë të thënë më sakt për mes webinari. Besoj se patë të qëfar të dëgjoni dhe se do i zbatoni rekomandimet e mjekut. Shifemi të hënën e ashme. Deri atëherë, mirëmbeqë.